Dy partitë opozitare në kuvendin e Kosovës kundërshtojnë ashpër ndryshimin e qëndrimit të qeverisë Hoti për mini Schengenin Ballkanik. Lëvizja Vetëvendosje dhe Partia Demokratike e Kosovës vlerësojnë se kjo nismë rajonale është e dëmshme dhe nuk i sjell asnjë të mirë vendit. Ata thonë se do ta kundërshtojnë me të gjitha mjetet demokratike. Ideja për mini Schengenin është e ditur botërisht, është ide e Serbisë, e iniciuar domethënë para disa viteve nga presidenti Vučić. Është një gjë shumë e keqe që përkundër kundërshtimeve që fillimisht i kishte edhe LDK-ja gjatë kohës sa ishte në opozit në legislaturën e kaluar, tashmë erdhë në një situatë ku po ja mundësojmë presidentit Vučić që të realizoj projektin e ti për dominim në këtë pjesë të Balkanit, kjo nuk i sjell asgjë të mirë, as Kosovës, e as Shqipërisë. Në radhët e PDK-s thonë se qeveria Hoti ka hequr dorë nga parimet e saj në Washington kur ka pranuar mini Schengenin. Është pikë dobësie sepse kryeministri le të themi ose qeveria e Republikës së Kosovës sepse në parim ju e dinë vitet e kaluara shumica ju po të gjitha partitë politike kanë qenë në parim kundër mini Schengenit për arsye se ne besojmë se është integrimi në Bashkimin Evropian ajo që duhet në bashkëj edhe kuptohet Kosova çosen e Schengen zonë. Kryeministri ka hequr dorë nga këto parime edhe ka pranuar që mini Schengen, Kosova të jetë mini Schengen, një Partia Demokratike e Kosovës ka qenë atëherë kundër, është edhe sot edhe do të vazhdojnë të armën të jetë kundër, do të kundërshtojnë me gjitha mjetet e saj. Ideja e një mini Schengen i Ballkanik lindi vitin e kaluar në Novi Sad të Serbisë, në një tryezë ku Kosova nuk ishte e ftuar, ndryshe nga disa shtete të tjera rajonale, ndërsa diskutimet vijuan në Ohër dhe Durrës.